Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky do të vizitojë Tiranën. Lajmi është bërë publik në përfundim të samitit të Shkupit nga kryeministri Edi Rama, i cili sqaroi se vizita do zhvillohet në kuadër të një samiti për Ukrainën. Megjithatë, shefi i ekzekutivit shqiptar nuk specifikoi se kur do të mbahet ky samit. Ne përgatisim një samit në Tiranë për Ukrainën dhe do të kemi të pranishëm presidentin Zelensky. Është një samit në mbështetje të Ukrainës dhe për të diskutuar me presidentin Ukrainas dhe me njëri tjetrin lidhur me sfidat e sigurisë. Duke folur për mediat nga Shkupi, Rama tha se gjatë darkës informale të zhvilluar mbrëmjen e së dielës, kur për herë të parë në një tavolinë ishin kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti serb Aleksandar Vučić, komunikimi mes të gjithëve ishte pozitiv. Të është herë parë që unë jam në një dark së bashku me të dy, Albinin dhe me presidentin Vučić, edhe nuk më rezulton që ndodhi në një gjë tjetër përveç se u bë një komunikim pozitiv mes të gjithëve. I pyetur mbi mbështetjen financiare nga ana e Bashkimit Evropian, Rama deklaroi se Shqipëria nuk ka nevojë domosdoshmërisht për financa për të ecur përpara me reforma. Shqipëria nuk ka nevojë për mbështetje financiare për të bërë reformat që ka bërë dhe për të bërë këto reforma, sepse këto janë reforma të cilat ne përpiqemi të bëjmë prej vitesh, s'kemi kërkuar asnjë mbështetje financiare së bashku me të tjerë, se e thashmë nga rënë goja gjithë vite dhe ja ku vim sot, që po të kishim bërë në këto vite e gjën e dhurë, sot nuk do të kishim nevojë që të nxitonim dhe të shtrëngonim si tush rrypin e përbashkët për të bërë sa më shpejt diçka që mund ta kishim bërë gati me kohë. Kryeministri Rama ka mungul në integrimin e vendeve të Ballkanit perëndimor në tregun e përbashkët rajonal.